Shikues, përshëndetje, mirë se vini në Panorama Televizion. Unë jam Megi Latifi dhe së bashku do të qëndrojmë në këtë edicion informativ. Zëdhënësi për çështjet europiane i grupit CDU-CSU në Parlamentin Europian i quajti absurde deklaratat për politizimin e SPAK. Në një konferencë për mediat në Tiranë, deputeti gjerman tha se institucionet e drejtësisë duhen mbrojtur dhe jo sulmuar. Deputeti i Bundestagu Gjerman, Gunther Krishbau, njëkohësisht edhe zëdhënës për çështjet europiane i grupit parlamentar të CDU-CSU, gjatë një konference për shtypin në Tiranë, ndonoi sulmet e Sali Berishës në drejtim të SPAK. Politika nuk duhet të përzihet në këtë procedurë, përndryshe drejtësia do të ishte e varur. Pritshmëritë këtu në Shqipëri janë të qarta, drejtësia të bëjë punën e saj. Jam kundër sulmeve kundrejt SPAK-ut, mbani larg duart nga funksionaliteti i SPAK-ut, pasi SPAK-u duhet të mbrojë edhe punën e tij. Zyrtari i Bundestagu Gjerman tha se deklaratat për politizimin e SPAK janë absurde. Imuniteti nuk është një privilegj për parlamentar të caktuar. Ai garanton dhe mbron funksionalitetin e parlamentit, por jo të parlamentarve të veçantë. Imuniteti mund të pezullohet nga autoritetet lizbatuese. Këto trajtohen për te kufive partiak në Gjermani. Kur bëhet fjalë për një pikpyetje të çështjeve të imunitetit, nuk duhen lënë dyshime. Të gjithë janë të barabartë përpara ligjit. Lufta kundër korrupsionit duhet të jetë serioze. Nga ana e Bundestagut, kjo është një çështje që ndiqet me shumë vëmendje. Chris Brown zhvilloi takime edhe me kryeministrin Rama dhe kreun e Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha. I pyetur nga gazetarët nëse ka tagër nga Bundestagu Gjerman apo nga Partitë Popullore Europiane për këtë vizit në Shqipëri, ai nuk ju përgjigj. Detyra ime është se ne shoqërojmë si CDU-CSU vendin tuaj drejt integrimit në BE. I pyetur nga gazetarët nëse mbështetja e tij për Lulzim Bashën mund të quhet një ndërhyrje në punët e brendshme të një partie. Përsa ko gjukata e lartë nuk ka përcaktuar se kujt i takon vula e PD-s, Krishbaum përgjigjet me një informacion të pavërtet. Mendoj se duhet të jeni më shumë të informuar se unë, pasi gjukata e lartë e ka kthyer çështjen për mos pajtueshmëri. Unë jam një gazetar që mbuloj zhvillimet në Partitë Demokratike, pra jam bërë disa tashmë, dhe nuk e di ku e keni marrë ju informacionin, por gjykata e lartë nuk është prehur ende për çështjen në fjalë. Nuk e di nëse mund na tregoni ndoshta ne gazetarë në Shqipëri se kemi, por gjykata e lartë nuk është prehur për këtë çështje. Sipas informacioneve të mia, është siç e thash pak më parë. Deputeti i Bundestagut Gjerman apeloi që reforma zgjedhore të ecë përpara dhe se emigrantët shqiptar kanë të drejtën për të votuar. Pas deklaratës së deputetit gjerman se akuzat e SPAK ndaj Berishës janë shumë të rënda dhe se duhet procedohet me shpejtësi për hiqjen e imunitetit, ka ardhur edhe reagimi i kryeministrit. Berisha paralajmëroi se do të nisë një proces gjyqësor për deklaratat e deputetit gjerman. Ashtu si Gunther Krishbaum i komentoi jashtë për akuzat e Sali Berishës ndaj SPAK, edhe ky fundit i përgjigjet me të njëjtën gjuhë deputetit të Bundestagut gjerman, duke e paralajmëruar se do e çojë në gjykatë për deklaratat e tij. Deputeti Krishbaum, në një mashtrim publik para shqiptarëve, ka mbrojtur pap autorizimin e parlamentit, skapit partisë dhe gjykatës së saj. Zoti Krishbaum, më vjen keq, por unë po të njoftoj sot. Kam filluar që sot konsultimet me ekspertë ligjorë dhe u garantoj se do bëj çdo përpjekje për një proces të ndershëm ligjor kundër teje. Jo kundër Bundestagut. Bundestagu është institucion që unë e dua shumë, e respektoj shumë. Berisha e cilësoi zyrtarin e Bundestagut gjerman një mik të Lulzim Bashës, që dezinformon dhe mashtron qytetarët shqiptar. Lidhjet tua me Lul Bashën nuk duhet t'i përdorësh për të mashtruar, për dezinformuar një popull të tërë. Ish-kryeministri tha se është hera e parë në këto 3 dekada që merret një masë penale nda një deputeti pa autorizimin e parlamentit, siç e kërkon kushtetuta. Gjersot, asnjë deputet nuk ka patur sancione nga prokuror ose gjykatës pa autorizimin e parlamentit. Kjo do thotë se Edi Rama kushtetutën e zbaton për miqtë të tij, e zbaton për deputetët e tij dhe jo për deputetët e opozitës që i ka armiq në konceptet e tij. Mirane. Gjatë javës që po mbyllet nuk pati seancë parlamentare për shkak të javës së gjelbër ku deputetët kishin takime me zgjedhësit ndaj seancave së njëjtes, do të zhvillohet të hënën pasdite, por këtë ditë pritet përplasje që mund të fillojnë
që në hyret e institucionit në kushtet kur sekretariati etikës ka përjashtuar 29 deputet të opozitës, shkak për përplasjen e mundshme është mënyra e ndryshme e leximit që palët i bëjnë rregullore së kuvendit. Tensione dhe përplasje mes maxhorancës dhe opozitës parashikohen në nisjet e seancës parlamentare të SHN-s. Shkak është përjashtimi 26 deputetëve të opozitës me vendim të sekretariatit etikës në 19 tetor pas kaosit në seancën e asaj dite. Opozitarët e përjashtuar do të mbrinë në kuvend për të bërë pjesë e seancës pasi argumentojnë se afati 10 ditori përjashtimit ka përfunduar në datë 29 tetor. Por duket se ndryshe mendon maxhoranca socialiste e cila i referohet rregullore së kuvendit, nenit 121 fraksion 1 dhe konkretisht fjalisë së 2 të pikës 3. Kur dita e fundit e një afati bie shtun, e diel ose një ditë feste zyrtare, afati mbaron në ditën e punës që vjen pas saj. Në këto kushte të leximit krejtësisht të kundër të rregullore së kuvendit, duket e pashmangshme përplasja pas ditën e SN-s në kuvendin e Shqipërisë. Sala e seancave plenare në 19 tetor u shndrua në arenën e protestës së opozitës dhe sidomos deputetëve që mbështesin Sali Berishën. Pa nisur seanca, opozitarët bllokuan vendet ku ulen ministrat dhe hoqën kartat nga ulset e deputetëve me qëllim pengimin e zhvillimit normal të seancës plenare. Në ato kushte kaosi, nën kryetaria e kuvendit Ermonela Felaj që drejtonte seancën plenare vendosi shtyrjen. Ndërkohë maxhoranca zyrtarisht depozitoi kërkesën për përjashtimin nga kuvendi të 26 deputetëve opozitar. Vendimi u mor po atë ditë. Për opozitën, maxhoranca socialiste ka zgjësuar të drejtat e saj pasi ka rrëzuar të gjitha kërkesat kushtetuese dhe ligjore për hetime parlamentare. Maxhoranca sjellin e opozitës në seancën e 19 tetorit e pasi dhunë ndaj institucionit dhe për këtë arsye theksoi se nuk mund të tolerohet. Në përkujtimin e asaj që njihet si joja greke, zëvendës ministri i jashtëm grek kërkoi që çështja e kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri të zgjidhet shpejt dhe sipas standardeve europiane. Ai u bëri thirrje autoriteteve shqiptare që zbatojnë kushtetutën në mënyrë që Beleri të betohet si kryebashkiak i Himarës, pavarësisht se ndodhet në burg me akuzën e blerjes së votave. Në manastirin e Kërcyrës u kremtua ajo që njihet joja greke, dita kur në tetorin e vitit 1941, kryeministri grek i asaj kohe Ioannis Metaxas i tha jo ultimatumit Italisë për të hyrë pa rezistencë në tokën greke nëpërmjet kufirit shqiptar. Në ceremoninë e mbajtur aty ku prenë eshtrat e rreth 700 ushtarëve grek të rënë në luftën italo-greke, i pranishëm ishte edhe zëvendës ministri i jashtëm grek Yorgos Kotsiras. Referuar çështjes së kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri, zëvendës ministri grek tha se uron që ajo të zgjidhet sa më shpejt sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Zëvendës ministri grek ju bëri thirrje autoriteteve shqiptare të zbatojnë kushtetutën në mënyrë që Beleri të betohet si kryebashkiak i Himarës pavarësisht se ndodhet në burg. Ashtu si që është diskutuar marveshja dy palëshe për eshtrat të njëtin bashkëpunim kërkojmë për çështjen Beleri me qëllim që të mos vazhdoj të ndikoj në marrëdhëniet mes dy vendeve si që është theksuar nga kryeministri. Beleri ka të drejt të betohet si kryebashkiak i Himarës, e drejt që buron nga kushtetuta dhe është absolutisht korrekt me të drejtën europiane. Greqia mbështet në mënyrë të palëkundur hyrjen e Shqipërisë në BE, por kjo nënkupton respektimin e shtetit ligjor. Aktiviteti në përkutim të jos greke vjoj me ceremoninë në fshatin Bularat, ku bashkuan edhe përfaqësues të pushtetit lokal dhe kreu i PBDN-s Vangel Dule. Ai tha se Shqipëria ka në përkëmbur demokracinë dhe rënuar kushtetutën, duke e penguar betimin e kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës, e cila sipas tij ka ndikuar në të ardhmen europiane. Shqipëria ka prishur imazhin e vetes. Shqipëria ka në përkëmbur demokracinë e vet. Shqipëria ka rënuar kushtetutën e vet, duke mbajtur një kryetar të zgjedhur të një bashkie, aq më tepër që i përket opozitës, aq më tepër që i përket një minoriteti, duke penguar atë kundër çdo logjike njerëzore, politike, juridike, larg misionit që i ka ngarkuar ati sovran. Kjo jo vetëm që ka ndikuar në imazhin e Shqipërisë, ka ndikuar në të ardhmen e vetë evropiane, në marrëdhëniet e veta me bashkimin evropian. Në Bularatu bën edhe omazhe në varrin e Konstantin Kacifas, i cili mbeti vrar 5 vite më parë gjatë një shkëmbimi me armëzjarri me forcat Renea.
Këtë të shtun, kryeministri Edi Rama ishte në Thuman, ku mori pjesë në konferencën sporti si motor zhvillimi. Rama tha se në fillim shumë persona ishin mosbesues, por që tani që janë duke parë nga afër zhvillimin në Thuman, po ashtu kryeministri tha se lëvizja sportive në përshkolla do të jetë prioritet për qeverinë. Kryeministri Edi Rama ka marrë pjesë në një konferencë mbi sportin si motorin e zhvillimit në Thumanën, e cila dikur u shkatrua nga tërmeti dhe tani është rindërtuar. Gjatë fjalës së tij, Rama u shpreh se për rindërtimin e Thumanës u bashkuan shumë forca dhe se në fillim shumë persona ishin mosbesues, por që tani janë duke parë nga afër zhvillimin. Mosbesimi ishte total edhe t'ju thosh atyre që shikosh se do t'i bëjmë gjitha dhe bëjmë më mirë, mos ke. Ishte si me u thënë mirë të gjitha, po tani hajde dëgjoni edhe ca rrena. Një ndër gjërat që ju thash atyre që diskutuam atë natë ishte se kishin një merak, dikush kishte një merak për fushën. I thash do bëjmë më shumë fusha. Edhe u bën gjërat, por u bën për irë vërtetës se të bashkuan shumë forca. Në fund, rezultati ishte vërtet i knajshëm për njerëzit, por nuk është i knajshëm për ne, për mua të paktën, sepse tani problemi është si ta mbajmë gjallë dhe si ta kthejmë në një traditë. Kryeministri Rama tha se lëvizja sportive në përshkolla do të jetë prioritet për qeverinë. Si pas Ramës, kjo lëvizje është për të nxjerrë talentet të reja nga vende që nuk e kanë mundësinë të stërviten dhe nuk evidentohen. Lëvizja sportive në shkolla nuk është një lëvizje për ata të cilët do bëhen sportist, është për shumë më tepër arsye se sa kaq, por është edhe baza e atë për të nxjerrë pastaj talentet nga vende ku nëse nuk e kanë mundësinë stërviten, nuk mund të evidentohen. Lëvizja Shqipëria bëhet ka zhvilluar një bashkëbisedim me qytetarët në Berat. Adriatic Lapa ju tha qytetarëve se gara është mjaft e rëndësishme, pasi nga kjo dalin më të mirët e çdo fushë, po ashtu edhe në politikë. Lëvizja Shqipëria bëhet ka zbritur këtë të shtunë në qytetin e Beratit, ku ka zhvilluar një takim me qytetarët. Aktivistët e kësaj lëvizjeje kanë shpjeguar për qytetarët Beratas se ata janë bashkuar kësaj lëvizjeje pasi tashmë ka ardhur koha që vendi të ndryshojë. Adriatic Lapa ka theksuar në fjalën e tij se betejë që ka nisur është një betejë e vështirë dhe që kërkon guxim. Kuçova ka naft. Mfoni ju sot. Çfarë fitoni ju nga nafta e Kuçovës? Fitoni ndotjen. Fitoni pasurin e atyre që pasurohen e bëjnë pushime dhe jashtë shtetit. Por fëmijët tuaj, ngelen emigrim, fëmijët tuaj, vazhdojnë ikin me gomone, fëmijët tuaj, nuk zgjohen në konakët tuaj, në shtëpit tuaja. E kjo duhet ndryshoj, se pasurit e këti vendi nuk duhet të shkojnë për një pakis njërzish. Thonë në përdiqëmërin e tyre këtu, Shqipëria ka ligjet mira, thonë. Zbatohen, me gjasme, ky është një popull që nuk i do ligjet, ky është një popull që nuk i zbaton ligjet e mira që ne këtë bë. Themi ca të vërtetat më dha, 27 herë e ka ndrua ligjin për njojen, këthimin dhe kompensimin e pronave. Këta e kam bërë, pse? Se duan që gjyqtarët, prokurorët, ata të cilët beren me politik, deputetët, ministrat, kryeministrat, të rezultojnë, trashëgimtarë e të bëjnë pasunarët pasurive, të cilat nuk janë të tyre, por janë të shqiptarve. Pas fjalës së Lapaj, takimi ka vazhduar me një bashkëbisedim mes qytetarëve dhe aktivistëve të lëvizjes Shqipëria bëhet. Ministri i Financave Ervin Meta deklaroi se Shqipëria ka dalë nga lista gri e pastrimit të parave, ndërsa shtoi se qeveria nuk do të ndërmarrë asnjë veprim pa amnistinë fiskale pa mbështetjen e Bashkimit Evropian. Shqipëria del nga lista gri e pastrimit të parave, lajmi u dha nga Ministri i Financave dhe Ekonomisë Ervin Mete, i cili tha në konferencën e përbashkët për shtyp me misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar në Shqipëri dhe guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Gent Sekon, se task forca për veprimin financiar
ka marrë vendimin për nxjerrjen e Shqipërisë nga lista gri, e njohur ndryshe si monitorim i shtuar. Sapo është marrë vendimi nga FATF, Task Force për veprimin financiar, që Shqipëria të dalë nga lista gri? Apo njohur ndryshe si monitorimi i shtuar? Ky është një vendim me njësër ndikimesh pozitive, qoftë i përket aspektit reputacional, ashtu edhe në lehtësimin e kostove të transakcioneve financiare në sistemin bankar brenda dhe jashtë vendit. I pyetur nga gazetarët për amnistin fiskale, ministri komentoi shkurtimisht se qeveria shqiptare nuk do të ndërmarrë asnjë mas pa mbështetjen e Bashkimit Evropian. Ne nuk do të ndërmarrim asnjë mas që vjen ndesh me parimet në këtë fushë, që vjen ndesh me rekomandimet e FATF-s, apo që vjen ndesh me praktikat ngjashme të ndërmarra edhe në vende të tjera. Nga ana e saj, shefja e misionit të FMN-s, Anke Weber, u shpreh se ekonomia shqiptare ka treguar qëndrueshmëri, duke shtuar se borxhi publik është mbajtur nën kontroll dhe ka zbritur në nivelet e para pandemisë. Stronger public investment management practices. Ekonomia ka treguar qëndrueshmëri për shkak të rritjes së fortë të turizmit. Borxhi është mbajtur nën kontroll, duke zbritur në nivelet e para pandemisë. Besojmë se ekonomia ka hapësirë për manovra për sektorin e turizmit dhe do të jetë motori i rritjes së ekonomisë. Ekziston nevoja për të ruajtur qëndrueshmërinë fiskale. Duhet një strategji të ardhur afat mesëm, duan shpenzime më produktive për të mbrojtur financat publike dhe zbutje rrezikeve fiskale ku përfshihen edhe PPP-t. Ndërkohë guvernatori Gent Seiko tha se Banka e Shqipërisë parashikon rritje të ekonomisë dhe rikthim të inflacionit në objektiv për gjatë vitit 2024. Parashikimet tona sugjerojnë se ekonomia shqiptare do të vijë të rritet gjatë viteve në vijim, ndërsa inflacioni do të thehet në objektivin ton prej 3% gjatë vitit të ardhshëm. Ky parashikim faktorizon uljen e mëtejshme të inflacionit në partnerët tanë tregtar dhe një ecurim më të balancuar të kërkesës dhe të ofertës në ekonomi. Banka e Shqipërisë gjykon se forcimi i ritmit të zhvillimit të vendit dhe i qëndrueshmërisë së tij kërkon vazhdimin e reformave strukturore. Në buxhetin e vitit 2024 do të ketë rritje pagash për mësuesit. Ky lajm i bëi ditur nga Ministri i Arsimit Ogerta Monaceliu me rastin e hapjes së shkollës Besnik Sykja pas procesit të rindërtimit. Lajmi mirë për mësuesit për të cilët parashikohet rritje e pagave me buxhetin e vitit 2024. Njoftimin e bëri të ditur Ministri i Arsimit Ogerta Monaceliu në ceremoninë e hapjes së shkollës së mesme të rindërtuar Besnik Sykja në Tiranë. Prioriteti prioriteteve do të mbetet mbështetja e mësuesit, qoftë me garantimin e kushteve të punës dhe qoftë në rritjen në paga. Ndaj edhe me buxhetin e 2024-s ne do të garantojmë vijimin e rritjes së pagave për mësuesit. I pranishëm, kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i tha se fal investimeve të kryera, së shkollat në kryeqytet janë të standardeve më të larta. Më shumë se sa kemi krijuar një ngrehin me laçë me tulla, kemi ndërtuar një hapësirë për komunitet, një hapësirë për ngrohtësi, për të diskutuar bashkë, për të thurur disa ëndra që fillojnë me këta fëmijë, po që asnjëherë nuk i diet ku shkon. Kjo histori suksesi. Shkolla e mesme Besnik Sykja i shërben rreth 800 nxënësve dhe mësuesve në kryeqytet. Dhe të ta shfrytëzojmë në të mirën e mundshme, të mos dëmtohet asnjë gjë. Drejtuesi SPAK Altin Dumani thekson se korrupsioni funksionarëve publik është në qendër të vëmendjes së institucionit që ai drejton. Gjatë fjalës së tij në një trajnim të organizuar nga prezenca e SBE-s në Shqipëri, Dumani tha se qasja e re ndjekur konsiston në rritjen e efektivitetit të hetimeve. Ndërsa hetimet e fundit të SPAK po zgjerohen gjithnjë më shumë me çështje dhe emra mjaft të rëndësishëm, drejtuesi i prokurorisë së posaçme Altin Dumani konfirmon se korrupsioni i funksionarëve publik është në fokusin e vëmendjes së institucionit që ai drejton. Gjatë fjalës së tij në një trajnim të organizuar nga prezenca OSBE-s në Shqipëri, në bashkëpunim me shkollën e magjistraturës, drejtuesi i SPAK tha se qasja e re ndjekur konsiston në rritjen e efektivitetit të hetimeve. SPAK ju ka kushtuar një vëmendje të veçantë veprave penale të kryera në kuadër të korrupsionit të funksionarëve publik, ku përfshien edhe ato në fushën e prokurimit publik. Qasja e re ndjekur konsiston në rritjen e efektivitetit të hetimeve nëpërmjet rritjes së kapaciteteve njerëzore, kryesisht në fushën e hetimeve financiare.
Nga ana tjetër, formulimi ligjor i veprave penale përkatëse mund të ketë nevojë për përmirësime të mëtejshme. Prezenca e OSBE-s theksoi angazhimin për të vijuar mbështetjen për konsolidimin dhe funksionimin e efektshëm të institucioneve të drejtësisë në Shqipëri. Trajnimi për hetimin dhe gjykimin e veprave penale në fushën e prokurimit publik u zhvillua në kuadër të përpjekjeve ndërdepartamentale të prezencës së OSBE-s për të mbështetur Shqipërinë për të çuar përpara zbatimin e reformës antikorrupsie në vend dhe për të konsoliduar shtetin e së drejtës, institucionet kryesore të drejtësisë dhe shoqatat e shoqërisë civile që punojnë me sistemin gjyqësor përmes aplikimit të praktikave më të mira ndërkombëtare. Jo vetëm qytetarët ndëshkojnë me gjoba për parkimin e gabuar, por edhe funksionarët e ministrisë së brendshme. Të paktën 6 zyrtarë janë gjobitur nga policia rrugore e Tiranës për parkimin e makinave të tyre në vende të palejuara përpara ministrisë së brendshme. Ndëshkojnë me gjoba për parkimin e gabuar, por edhe funksionarët e ministrisë së brendshme. Të paktën 6 zyrtarë janë gjobitur nga policia rrugore e Tiranës për parkimin e makinave të tyre në vende të palejuara pranë ministrisë së brendshme. Gjobat për punojësit e ministrisë së brendshme për parkim të gabuar janë 3000 lekë të rinj. Policia rrugore ka evidentuar disa raste të shkeljes së hapësirave për parkim, qofshin ato publike apo private. Sipas një studimi të kryer nga policia rrugore, rezulton se 40% e trafikut krijohet artificialisht nga parkimet e gabuara. Policia ka ndëshkuar këtë shkelje me masë administrative deri në 3000 lekë, por ajo sërish është përsëritur. Prandaj është hartuar një plan masash që ndëshkimit të ashpërsohet me përdorimin e karotrecës dhe bllokuesve, si edhe ndëshkimi me gjobë edhe i vetë funksionarëve të Ministrisë së Brendshme. Jamar Bomaltezi ka ankimuar vendimin e arrestit me burg që gjykata e posaçme i caktoi pak ditë më parë në akuzën e korrupsionit dhe pastrimit të parave në çështjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani. Këtë të premte dhëndri i kryeministit Berisha i është drejtuar apelit të gjykokohës për lehtësimin e masës. Dhëndri i kryeministrit Sali Berisha i Jamar Bërmaltezi ka ankimuar vendimin e gjykatës së posaçme që i caktoi masën e arrestit me burg pak ditë më parë. Maltezi është drejtuar këtë të premte apelit të GKK duke ankimuar masën e arrestit me burg. Jamar Bërmaltezi akuzohet për korrupsion dhe pastrim parash për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Ai u arrestua me urdhër të spakt të shtunën e 21 tetorit në aeroportin e Rinasit ndërsa në seancën e parë në GKK, ku ishte i pranishëm edhe vetë ai i cilsoi akuza si sulm politik ndaj tij, ndërsa theksoi se procedurat e privatizimit të ish klubit Partizani kanë nisur në vitin 2000 dhe inventarizimi është firmosur nga Edi Rama, i cili ka qenë kryetar bashkie. Ndërkohë, menjëherë pas arrestimit, gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka vënë në sekuestro 16 pasuri të paluajtshme në pronësi të Jamar Bërmaltezit, mes të cilave edhe prona tek ish kompleksi Partizani dhe një vilë në Gjirin e Lalzit, pasuri që jo sekuestruan nga oficerët e policisë gjyqësore. Gjithashtu dhëndrit e Berishës i janë bllokuar edhe 6 llogari bankare, si dhe aksionet në disa kompani. Për privatizimin e ish kompleksit Partizani u arrestua edhe biznesmeni i ndërtimit Fatmir Bekteshi, për të cilin GKKO caktoi masën detyrim paraqitje ndërsa është nën hetim edhe ish kryeministri Sali Berisha për akuzën e korrupsionit pasiv kryer në bashkëpunim. Sekuestrohen pasurit e biznesmenit arrestuar Pullum Gjoka me vendim të gjykatës së posaçme janë sekuestruar 390.000 metra katror tok në plazhin e Velipojës pasi dyshohet se është përfituar përmes falsifikimeve. Biznesmenin dhe investitori strategjik Pullum Gjoka u arrestuan në kuadër të operacionit Metamorfoza pasi dyshohet se ka urdhëruar vrasje e krime të tjera të rënda. Sekuestrohen pasuritë e biznesmenit dhe investitorit strategjik Pëllum Gjoka, i arrestuar në kuadër të operacionit Metamorfoza në ndyshimet se ka urdhëruar vrasje e krime të tjera të rënda, të kryera në kuadër të grupit kriminal. Sipas prokurorisë së posaçme janë sekuestruar 390.000 metra katror tokë me vendodhje në Pulaj në rrethinën e Shkodrës. Dy nga sipërfaqet e tokës rezultojnë të regjistruara në emrat e shoqërive tregtare, ndërkohë një tjetër në emër të shtetasit K. Gjoka, person me lidhje familjare me të arrestuarin Pëllum Gjoka. Nga hetimet e SPAK rezulton se Pëllum Gjoka i ka përfituar pasuritë përmes falsifikimit të dokumenteve. Hetimet për çështjet e pasurisë së Pëllum Gjokës, mbi bazën e të cilave ai ka marrë statusin e investitorit strategjik, nisën mbi bazën e kallëzimit të afërmes së tij Lule Zefi. Gruaja pretendonte se Pëllum Gjoka i kishte tjetërsuar pasurinë dhe në fakt i takonin asaj, pasi i kishte trashëgimi nga nëna.
Fillimisht hetimi për këtë çështje nisi në prokurorinë e Shkodrës, por për shkak të lidhjeve të forta që biznesmeni Gjoka kishte në këtë institucion dhe institucionet e drejtësisë atje, kjo çështje u pushua. Lule Zefi vendosi të mos ndale dhe t'i drejtohet prokurorisë posaçme, dhe kjo e fundit e regjistroi çështjen penale për disa vepra, si vrasje, korrupsion, grup kriminal, pastrim parash e të tjerë. Në kuadër të operacionit Metamorfoza, përveç Pëllum Gjokës u arrestuan edhe ish shefi i forcës operacionale Olton Bistri, ish drejtuesi i prokurorisë Kuksit Gjevahir Rita, disa pjestar të grupit kriminal Bajraj, dhe u shpallën në kërkim prek kodra, Alex Ndreka i njohur si Lexi Druve, Ervis Martinesi dhe emra të tjerë të njohur të botës së krimit. Të gjithë këta emra si pas SPAC u tradhtuan nga të dhënët e aplikacionit Sky, i cili u zbërthye nga autoritetet franceze. Hetimet për aplikacionin Sky janë në vijim e sipër nga autoritetet e drejtësisë shqiptare. Avokati Ilir Pajës i Dajet Veqyri e cilëson skandaloz procesin që po zhvillohet ndaj klientit të tij nga drejtësia shqiptare. Për avokatin Ilir Paja e ka kryer dënimin në Itali ndaj dhe nuk mund të dënohet dy herë për të njëjtat akuza. Ilir Paja, një eksponent i përfolur për krime në Itali, i njohur me pseudonimin UFO dhe i dënuar me 25 vite burg nga gjykatat italiane, pasi akuzohet për vepra të rënda penale, kundërshton procesin që po zhvillohet ndaj tij nga drejtësia shqiptare. Avokati i tij, Dajet Beqiri, e cilësoi skandaloz procesin ndaj Pajës, pasi sipas tij ky i fundit e ka kryer një herë dënimin në shtetin fqinj. Sipas avokatit, Ilir Paja nuk mund të dënohet dy herë për të njëjtat akuza. Është një akt i pa precedent për një gjë, kur gjukohesh dhe dënohesh një herë, nuk mund gjukohesh dhe dënohesh për herë të dytë, si kurse bëjnë. Ne dënimin maksimal në Shqipëri e kemi 25 vjetë burg e kishim, kur ka bërë këtë vepër penale Ilir Paja. Kurse me këtë precedent që përfut Shqipëria, i mbas i vojt i 23 vjetë burg, thot do vojsh dhe 25 vjetë tjera burg, për të njëjtë gjë, do më thënë 28 vjetë burg, çka është një çmendurin, nuk ka ndodhur kurrë në asnjë vend botës, jo të ndodhi më në një vend që thot jam antar i NATO-s dhe një vend që thot jam kandidat për të futur në bashkimin evropian. Presim një vendim pozitiv, në të kundërtën jemi të bindur që kemi të bëjmë me një rast që duhet dhënë alarmi, sepse shkelje më flagrante të lirive dhe drejtave të njeriut, më të rëndë se sa kaq nuk ka ku të shkojë më. Sipas Beqirit, gjykata pretendon se nuk janë të njëjtat fakte, por të ngjashme. Nga ana e tij, gjyqtari Taulant Banushi kërkoi kohë që të njihej me dosjen, ndërkohë që vendimin do e shpall me 3 nëntor. Përmes një deklarate të përbashkët, presidenti Macron, kanceleri Scholz dhe kryeministra Meloni bëjnë thirrje Kosovës që të nisë procedurat për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ndërsa Serbisë që de facto të njohë shtetësinë e Kosovës. Deklarata erdhi pas takimit që Kurti dhe Vučić zhvilluan ndarjes me krerët europian në Bruxelles. Kosovës i bëhet thirrje për nisje të procedurave për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ndërsa Serbisë që de facto të njohë shtetësinë e Kosovës. Kështu është thënë një deklaratë të publikuar nga presidenti francez Emmanuel Macron, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe kryeministrja italiane Giorgia Meloni. Ata kanë publikuar këtë komunikat pas takimeve që kanë zhvilluar ndarjes me kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić në Bruxelles. Në këto takime kanë marrë pjesë edhe presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel, kryediplomati BE-s Josep Borrell dhe i dërguari i Bllokut Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Në deklaratë, dy vendeve u është bërë thirrje për zbatim të marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve për të cilën palët kanë arritur pajtueshmëri në shkurt të këtij viti, por pa nënshkrime. Faza e zbatimit duhet të përparojë që të dy palët të kryejnë obligimet në mënyrë paralele, sipas parimit që palët duhet të bëjnë diçka për të fituar diçka. Fokusi tani është avancimi drejt zbatimit të plotë të marrëveshjes pa para kushte dhe vonesa. Dy palëve u është rikujtuar fakti që dështimi për të arritur përparim në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian mbart rrezikun e humbjes së mundësive të rëndësishme. Kurti ka thënë të premten në një konferencë për mediat se drafti që i kanë propozuar emisarët perëndimor më 21 tetor në Prishtinë është shkruar me kujdes dhe në përputhje me kushtetutën e Kosovës.
Duke pasur parasysh deklaratat e rënda që vijnë nga Turqia, un kam urdhëruar kthimin e përfaqësuesve diplomatik atje për të kryer një rivlerësim të marrëdhënieve midis Izraelit dhe Turqisë ta ministri jashtëm i Izraelit. Kjo vjen pasi presidenti turk Recep Tayyip Erdogan përsëriti pretendime se Izraeli është një pushtues i Palestinës dhe se grupi militant Hamas nuk është terrorist. Këshilli i Sigurimit në Kombet e Bashkuara ka caktuar një takim urgjent këtë të hënë për të diskutuar lidhur me pushtimin toksor të Gazës nga Izraeli. Takimi do të zhvillohet pas kërkesës së Emiratave të Bashkuara Arabe. Negociatat e ndërmjetësuara nga Katari midis Izraelit dhe Hamasit që synojnë depërshkallëzimin e luftimeve në Gaza kanë vazhduar edhe këtë fundjavë. Por burimet për Reuters thanë se bisedimet po zhvillohen me një ritëm shumë të ngadalë se sa përshkallëzimi luftës. Ekspertët ushtarak thonë se ndërhyrja toksore e Izraelit në Gaza do të ketë pasoja katastrofike në stabilitetin e rajonit. Ministria jashtme e Katarit tha se ndërhyrja toksore e Izraelit përbënte shkelje flagrante të rezolutës së miratuar nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s, që përthirrje për një armë pushim të menjëhershëm humanitar. Sakaq presidenti Turqisë Erdogan tha para një tubimi pro-palestinez në Stamboll se shteti i tij po përgatitet ta shpallë Izraelin kriminalë lufte për shkak të veprimeve të tij në Gazë. Hamas ta terrorismish. Gjatë adresimit të tij para qindra mira personave që ju bashkuan tubimit, Erdogan bëri përgjegjës shtetet perëndimore për vrasjet në Gaz. Izrael, ne do t'ju shpallim kriminalë lufte para botës, tha Erdogan, po bëjmë përgatitjet edhe do ta shpallim Izraelin para botës si kriminalë lufte. Presidenti Erdogan tha se populli turk ishte gati të mbronte lindjen e mesme, nëse vendet perëndimore do të përpiqen të zhvillojnë një luftë midis krishterimit dhe islamit. Më herët Erdogan deklaroi se grupi militant i Hamasit nuk është një organizat terroriste, por një grup çlirimtar që lufton për tokat dhe popullin e tij. Ai quajti militantët e Hamasit Mujahedin, që do të thotë luftëtar të lirisë. Këto qëndrime kanë bërë që Izraeli të njoftojë rishikimin e marrëdhënieve diplomatike me Ankaran, duke nisur me thirrje në Tel Aviv të diplomatëve të saj në kryeqytetin turk për udhëzime të qëndrimeve të reja. Ditën e sotme ka ndëruar jetë ylli i serialit Friends. Matthew Perry u gjeti mbytur në vask në shtëpinë e tij. Ylli i serialit amerikan shumë të dashur edhe për publikun shqiptar, Friends, Matthew Perry, ka ndëruar jetë në moshën 54 vjeçare. Aktori i cili fitoi famë në vitet 90 me personazhin karizmatik të Chandler Bing, u gjet pa jetë në shtëpinë e tij në Los Angeles. Mediat amerikane raportojnë se Perry u gjeti mbytur në një vask. Zënësi departamentit të zjarfikësve të Los Angelesit tha se një telefonat erdhi në orën 4:07 minuta mbas ditën e së shtunës për një emergjencë shpëtimi nga ujë. Ngjarja është ende në hetim. Kompania e filmave Warner Bros. Që prodhoi Friends në një deklaratë tha se Matthew ishte një aktor jashtëzakonisht i talentuar dhe se gjenia e tij si komedian i rrallë dhe trashëgimia që la do të jetojë në zemrat e shumë njerëzve. Aktori që njihej për privatësinë e tij vjet publikoi librin autobiografik të quajtur Miq të dashur dhe gjëja më e tmerrshme, ku detajoi historinë 10 vjeçare të varësisë nga drograt. Më herët në një intervistë tregoi se si drograt dhe konsumimi i alkoolit e kishin lënë me më pak shanse në jetë, dhe se prej opiateve kishte pësuar gjendje kome. Në vitin 2016 ai tha BBC-s se ishin fshir nga kujtesa 3 vite xhirimer gjatë serialit Friends për shkak të konsumimit të alkoolit dhe kokainës. Aktori kishte shkuar disa herë në klinikë riabilitimi edhe gjatë kohës që luante në serial. Episodi i fundit i Friends u ndoq nga 53 milion njerëz vetëm në Shtetet e Bashkuara, duke bërë atë episodin më të ndjekur televiziv të viteve 2000. Ylli Friends e kishte lënë aktrimin në vitin 2017. You know, this is actually good because if we ever lose Ross, we have a spare. Një rezivist i ushtrisë amerikane i dyshuar për vrasjen e 18 personave u gjeti vdekur pas një kërkimi masiv 3 ditor, ka bërë të ditur policia. Një rezervist i ushtrisë amerikane i dyshuar për vrasjen e 18 personave në shtetin amerikan të Maine u gjeti vdekur pas një kërkimi masiv 3 ditor, bëri të ditur policia amerikane. Robert Card, 40 vjeç, u gjeti vdekur nga një plagë e vetë shkaktuar me armë zjarri, bëri të ditur komisioneri i sigurisë publike në Maine, Michael Sauchuk, në një konferencë për mediat në bashkinë Lewiston, guvernatorja e Maine, Janet Mills, tha se trupi u gjet në qytetin e vogël amerikan të Lisbon,
afër vendit ku ndodhen të shtënat në Maine. I stand here tonight to simply report that this po marr frym lehtë sonde duke e ditur se Robert Card nuk do të jetë më kërcënim për askënd, tha ajo. Në një deklarat, presidenti Amerikan Joe Biden tha se kishin qënë dy ditë tragjike jo vetëm për Lewiston, Maine, por për të gjithë vendin ton. Edhe njëherë, familjet Amerikane u shkatoruan nga dhuna me armë, tha i. A ju bëri thirrje e republikanëve në Kongres të përmbushin detyrimin e tyre për të mbajtur popullin Amerikan të sigurt, duke nxitur për kontrole më të forta të armëve. Derisa të vijë ajo ditë, unë do të vazhdoj të bëj gjithçka në fuqinë time për t'i dhënë fund kësaj epidemie të dhunës me armë, shtoi presidenti Amerikan. Sulmi ndodhi të mërkurën në mbrëmje. Policia ju përgjigj njoftimeve për të shtëna në dy zona të ndryshme, në një restorant të quajtur Shemengis dhe një qendër rekreacioni për lojrat bowling. Sipas njoftimeve, autori i sulmit vuante nga problemet e shëndetit mendor dhe pak kohë më parë ishte shtruar në një spital psikiatrik. Familjarët e të rëmbyrëve nga Hamas kanë kërkuar takim urgjent me qeverinë pas nisjes së operacionit toksor. Familjet e izraelitëve të marrë peng në Gaza shprehen të shtunën shqetësimin e tyre të thellë për fatin e të dashurve të tyre dhe mundësinë që ata të ekspozohen ndaj bombardimeve, ndërsa ushtria izraelite zgjeroi operacionet e saj ajrore dhe toksore në enklavën e rrethuar palestineze. Ata kërkuan një takim urgjent me kryeministrin Benjamin Netanyahu, ministrin e mbrojtjes Yoav Gallant dhe anëtarë të tjerë të kabinetit të luftës. Unë ndjej se ne kemi humbur tashmë këtë luftë, u shpreh me Rav Leshem Gonen, nëna një prej pengjeve të marrë peng nga Hamasi më 7 tetor. Si mund të jeni i sigurt se vajza ime dhe njerëzit e tjerë të rëmbyer do të kthehen të gjallë në shtëpi, shtroi pyetjen ajo. Sipas Izraelit, mbi 220 persona janë marrë peng në rripin e Gazës dhe Hamas deri më tani ka liruar vetëm 4 gra për shkak të ndërmjetësimit të Katarit. Izraeli gjithashtu e ka vënë të gjithë enklavën në një blokadë, duke lënë 2.3 milion banor me pak ushqim, ujë, karburant dhe furnizime mjekësore. Një mori tërmetesh kanë goditur Islandën, ndërsa shkencëtarët kanë lëshuar para lajmërimin se pritet shpërthimi i vulkanit. Ky parashikim vjen pasi ata kanë pikasur rritjen e aktivitetit sismik. Një mori tërmetesh në Islandë para lajmëron shpërthimin e ardhshëm vulkanik. Shkencëtarët thonë se rritja e aktivitetit sismik konfirmon se rajoni jug perëndimor është në fazën e ndërtimit. Një tufë sismike ka goditur nga dishullin e Reykjanes në Islandën jug perëndimore me më shumë se 5500 tërmete të vogla në 3 ditët e fundit, duke rritur mundësinë e një shpërthimi vulkanik. Islanda e vendosur midis plakave tektonike, euroaziatike dhe Amerikës së Veriut, ndër më të mëdhat në planet, është një pikë nxehtë sismike dhe vulkanike, pasi dy plakat lëvizin në drejtime të kundërta. Ndërsa tërmetet janë një dukuri e përditshme në vend, tufa e fundit ka qenë më e gjerë se zakonisht, njoftoi zyra meteorologjike e Islandës. Këto tërmete janë një shenjë paralajmëruese, një pjesë e një historie afatgjatë që ne e dim se po hym në një fazë ndërtimi deri te shpërthimi i ardhshëm vulkanik, tha kreu i divizionit të shërbimit dhe kërkimit të zyrës meteorologjike të Islandës, Matthew Roberts. Tërmetet filluan nga një thellësi deri në 5 kilometra dhe u shkaktuan nga një akumulim afatgjati magmës që kishte krijuar presion dhe tani po lëviste ngadalë drejt sipërfaqes së tokës, shtoi ai. Në fillimin e këtij viti, një vulkan shpërtheu në një pjesë të pabanuar të gadishullit të Reykjanes. Pas aktivitetit intensiv të tërmetit, ngjarja e tretë e tillë në rajonin jug perëndimor të kryeqytetit Reykjavik që nga viti 2021. Një shpërthim i katërt tani mund të zhvillohet, njoftoi zyra meteorologjike e Islandës, megjithse parashikimi i kohës së shpërthimeve vulkanike është i vështirë. Nga perspektiva si shkencëtar dhe dikush që e ka ndjekur këtë aktivitet nga afër, do të thosha se një shpërthim brenda 12 muajve të ardhshëm ka shumë mundësi të ndodhë, njoftoi Roberts. Më i forti nga tërmetet ishte matur me magnitud 4.5 ball dhe rreth 15 lëkundje ishin 3.0 ose më të forta, sipas zyrës meteorologjike të Islandës.
Tërmetet me magnitud mbi 2.5 ball shpesh mund të ndjehen nga njerëzit sipas Universitetit Teknologjik të Michiganit. Grindavik, një qytet peshkimi në Gadishull me rreth 2000 banor, është qyteti më i afërt me aktivitetin sismik. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashk takohemi vetëm pas pak minutash me do të trajtojmë së bashku një çështje tepër të rëndësishme, siç është lufta ndërmjet Izraelit dhe Palestinës.